Pra imagjino sa i keq jam kur do të bëhem i keq në thonjëza. Marrë dhe pak spec se ishte fantastik. Ha me lucë. Hajde i copë. Hajde i tjerë. Dua të ngarkohem. Spec kam që. Unë vdes për. Ta di hajmë darke me djathë, s'du me apë shije. Se. Edhe unë vdes me djathë. A mbaroi shisha e verës, apo ka? Kemi atë tjetër Po hapim tjetër me se s'kemi për të bërë koleksion. E fute vetëm që mos të rrijë e no, mos ngrohet e futëm. Ja ku ti aty. A do di çam gjë pa tava. Do fëmijë më. O në vap, si ta shu vena etjen. E hapur është? Ta shu ku ta. Po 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 dul gjë hapur. Është shumë e mirë. Kjo është dul gjë, ke çaf. Po, mirë. Bravo. Shumë të mira ke bërë gjitha gjërat. Je i jashtëzakonshëm. Ka ta provojmë të salmonin, ja. Peshk i mirë e ka i mirë. Me bëjnë në tavë. E bërë si dush. Desha ne që bukë, ne Së budallari ju që shko atje. Po, kaq. Ha? Kam për të marrë gjë? Jo, pjatën e ke këtu, gjej piru. Ose me durë për që të piru. Jo, jo. Peshk e në ku hajtë me të bashkë. Ai galë po drejke. Pjatën e ke ke syrtari këtu. Jo, e ka këtë pjatë. Jo, jo. Ah, ki pjatë tjetër. Aty, po, se dia kur do, atë janë ndava veç. Po, po, mirë. Është Po salmon deri atje? këto specat i poqe në furrë? Po. Sa minuta i majtë? Sa i nxihet pak lëkura. Të marrë edhe një gotë? Nga një anë, nga anë. Te syrtari. Djathas. I pari. Tjetri? Syrtari. Kena i salmon atje, që është i Zelandës së Re, Ah. quhet King Bora. Në qoftë se ky tjetri është 35 i Atlantikut, ai bë 55. Po është portokall, edhe i ka shtresat e dhjamit siç është waguja e mishit. Po. Ore zbutet vetëm me e fut 5 minuta, domethënë kështu qërshie më plak. Vetëm Zelanda e Re, atë e kanë. Mrekulli. Që i e kanë këto. Të rreth me kamzhikat atë zbë. Vull dhe bjerë. Lidh bem. Zbutë më dhe. E më sënë. Gëzuar ditëlindjen shoqe Sara. Pse sot e ka? Po, e do gëzuar. Jo, vërtet, gëzuar, gëzuar Sara edhe 100. Gëzuar Sara. Gëzuar. Në pyetje Arbana, kur filloi televizimi, për zoti Moza që... Me 13 tha e kishte, a? Edhe vjen keq, pas kisha çfarë të bëja, se unë mezi po prisja për ty. Armiku im në të vërtetë je dashuria dhe jo urrejtja ime armiku im. Më tha Indri, më ka çu njëra tha poezin tate armiku im. Imagjinoj, jam shkruar që 93, 94. O zota si ishte. Edhe Kur kushtëzimi mbaron qenia zhduket armiku im. Armik i dashur je shumë o lirë. E kënaqa të hongër drekën e armikut tim. Do, mirë. Bo mirë, bo! Mos lënë zoti pa armize. Në atë moment, në atë moment kupto sa vlerë ke. Jo, me armikun kupton hallin e përbashkët. Që ai e do me zgjidh mënyrën e vet, ti do me zgjidh mënyrën tënde. Unë s'po flas. I njëjti hall. Unë s'po flas me sot për sot, po them. Ishte një koncept i përgjithshëm. Paske gatuar shumë. Po nuk e hajtë. Prandaj, Kam mësuar edhe ky. Sa aq persa ka gatuar ti, herë herë do mësonte më, u bë. Po, po. U bë ditë që gatuar. Unë për qejf gatuaj, është Erdhi dora, erdhi. Për qejfin tim. Po ngop salmoni, është shumë i shijshëm. Mhm. E me lutë shumë i shijshëm. Mhm. Po vera që ka jashtëzakonshme. Kot se provoj me çik spec lale se e di si shko. S'munem. S'munesh. Më speci s'munem. Ma ka shije shumë të fortë për mu speci, haj vetëm veç. Okej. Ka kështu i plekër, pa pa në urë. S'kam në gëbë shumë, me djathë, bukë, s'marrej. Pse jemi duke marrë shumë bukë? Ku po e marrë? Këtu. Në shpi. Pse po marrim? Që ka bërë Berati. Ka një shënjimi në përfundim. Çdo gjë e Beratit është e jashtëzakonshme, me ulli Berati, me gjalp që ka mbledhur. Janë mjeshtra, dem baba dem. O zot, si është ai vend. Sa i bukur që është bërë deri, kisha një aktivitet sivjet, më kënaq shumë. Edhe unë kisha një diçka në Berat. Një për Beratin, inshallah më bëjnë po, një aktivitet atje, se kemi shumë qejf të vijmë. Berati i mrekullueshëm. Në merrni gjithë fermerëve të bëjmë një ashtu aktivitet popullor. Kam shokun e ngushtë nga Berati. Hm? Shoku im i ngushtë është nga Berati. Edhe kishim, kisha një, kam pas një kështu shumë të bukur në Berat, në eveniment. Në qendër madje, në shesh. Kur sollën këto shoqërinë, unë thash, qoftë se s'ka ardhë Ela, do ketë ardhur Ledio. Kush? Ledio, ky shoku im. Po. Do pak verë. S'kam të ngopur me këtë, aq e mirë ishte. O, moj shishja bukuroshe, që më bën të hidhem, qoshe më, qoshe, sa e mirë. E dashuroj verën. Para se të hyja këtu, po bëja valixhet gati, na ka nxjerrë mami fotot e shpia unë, Ela, Ledio, të sipër valixheve, kështu. Të ardhur këtu. Isha një fytyrë të gëzuar. Në sa valixhe ke hyrë kot me të pyet? Dy. Ah, dy po nga këtu deri atje? Mos them një e gjysëm fare. Unë kam, jam një ndër fermerë që kam hyrë më me pak gjëra. Goca, se ju çunat normal. Hynë e gjithmonë. O, zot, ja, ku s'ka. Edhe urja. Këmbës më mbaj, po më mungon një dashuri. Për çdo natë unë pi verë e raki dhe mendoj për ty liri. Tra la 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 Zemra m'u bo shafran Aman aman tirana Kena dhe tjetër, Rujven. Vërtet? Po. Seriozisht? E ça është? Shumë. Merluc apo? Verë, moj. A, verë. Merluc. Rezi ka njerëz sonte, prandaj na e kanë dhënë. Është ashtu. Mos na vi Sara sonte. U, vërtet, mos festojmë ditëlindjen e Sarës këtu. U, do festojmë ditëlindjen, e gjetëm, pak nga pak e gjetëm. Do këndoj Sara sonte. Sarileja. Me bandën e vet. Do goza peqeri Po. sonte. Bi bandën e vet, dhe këtë bëj bandë jashtë, se ka ikë që dje. Ah, e gjetëm ne. E bënë e shpejt e shpejt. Kemi sallam turist, që s'kemi? Mund t'i bashkangjitet një surprize, surprizës që ishte shpallur, se nuk ishte se si të thonin surprizë për Sarën pa dalë Sara. Sara. Kësaj, kjo fol. Do vi, do vi Sara, do vi. E, na si dhe Surprizë Gini, dhe këtë mund t'i ditë bashkangjitet. Sarës, ta përqafoj herë se më ka marrë malli. Mund të vinë gocat që kanë qenë Me këtu, gjithë Romirin. Kurse nesër mund të vinë prindrit e çunave dhe të gocave që kanë qenë këtu. Na vinë tanti. Edhe prindrish. Se vdi që më i pa. Mbaroj specat që është gjyna. Anën pra disha? Kam gopa i salmoni. Salmoni është? Po pse i merr me dorën? Pa, ta kthej këtij. O të moshat ligat, si kaçi. Ja ke bo si i lirë, ku ja ka marrë ati Kazanovës. O kësha dhe këtu kesh ta kësha po gjatë s'kene. Isha dhe këtu kesh. Dhe e shoh këtë video kur dalësh. Bollkum kesh, që shja bëj ke i liri që ma spjegoj ke. Romiri, Romiri e tregon e bua. Po Liri kam qa bëj në Romë unë po të vi? Që t'jetoj? Apo mere me ty pastaj. Unë merresh me Që mua. me e morë, se nuk i gjetë edhe që në bo. Jam thap Liri parë. Jam thap. Kërcejmë rrugëve të Romës. Morim kaldrëmet. Roka Jepini pak gjallëri dhomës. Kalamos një pak. Jepini çik spektakël Romës, se i ka ra spektakli. Roma u bo. Po erdha do vimë në i fshat aty rrobi, se ishin qerat e lira i pash online. Sa halli Një keqi. shtëpi ishte 400 euro. Dy shtëpia, tek. 60 60 minuta larg Romës, kishte 60 fshatra. minuta larg Romës e qytet tjetër. Po, po punë madhe fort, për 60 minuta shkoj në Romë. Po. Me tren. 400 euro. Ka dhe ishte- zona afër Romës që është 500, 600. Po, Po, ka, ka disa vende. Ka, Po. Se që atje Ti periferi. gjenë liri! Periferi. Dokumentat mi ka bo Koca. I ke, ë? Ka mirë Sojourno. Sojourno. Kaq kam. Se di a ka vlera ajo s'ka. Si e ke? Sojourno i kam gjumi. Me kohë apo Bashkim familjar. Po, Të përjetshëm. 27-ën Skadon? duhet të, jo të skadon, po duhet ta rinovoj. Bësh rinovime, Po përjetshëm e kam, po vetëm Po, rinovim. shumë mirë. E, po, shumë mirë. A fitoj gjë nga kjo unë? Asi- S'kam as- aktivitetet mjekësore. Asistencë sanitare gjithë E gjëra. pra si bën ato, a duhet i bëj ato Gjithë, po mjekësore? mirë është të bësh. Po kam mirë. frikë se po i bën ato të smuan. Ja, ja. Larg qoftë. Mirë është i kesh. Se i ke gjitha shërbimet, pastaj. Po kam drejt pune unë me atë? Në një fakultet, jam i si? Shumë vështirë është. e gjitha. Sa më benet e punës atje besoj. S'ka se kanë edhe ato një graduatore të vetëm. E di se janë radhët për mësuesit që, që bëjnë suplenca. Gjithë Italinë për me prit, janë nga Roma e punojnë në fshatrat e Italisë, për me prit radhën. Vështirë është për Sa- punë. shumë. Ka një lloj sistemi shumë të komplikuar. Duhet jesh me shumë fat punosh në qytetin ku ke lindur. Po në jo, jo që arti, mund të bëjmë në një shoqatë në një shoqatë. Shoqata ka mund, po. Ke ti shoqatë arti? A doni naj kush naj kështu, Po në aktivitet në gjë. Po i bëj. naj copë kështu. Jo, jo, faleminderit. Ti ja po pata në ide flas. Po. Hajde se sa dalin të të. Isme. Por i bëj, i bëj të Cinecittà, jo, në Cinecittà World, i bëjmë vende të mëdha, në vitën 2000 veta. Bravo. I bëjnë në qytete të tjera, itinerar, A, pas ti lodhje të mëdhaja. shumë. E, Po, është me lloj lloj njerëzit. Kush e do të pjekme, kush e do të djegme, kush e do... Stafi është shumë i rëndësishëm që zgjedh rreth vetes, sa ato të marrojnë punë ose të hapin alle.